Në vijim të punës së pandrë prerë për gjatë gjithë muajt shtator, strukturat për kace të kësaj drejtorie duke përfshire dhe policinë kufitare, por edhe komisariatet për kace kanë arritur këto rezultate kundrë pali shmërive në shkallë qarku, janë finalizuar dy operacionet të koduara në fushën e falsifikimi të monedave dhe vjedhjeve, 13 shtetas janë arestuar në flagrancë për prodhim narkotikës dhe kultivim, 8 shtetas janë arestuar në flagrancë për shkeljen e regullave të qarkullimit rrugor, Tre shtetas janë daluar pasi ishin shpalur në kërkim komptar. Nëndë shtetas janë arestuar për veprimtarit të ndryshme penale si plagosje, dhunë në familje, falsifikim dokumenta, shetët tjerë. 213 shtetas janë proceduar në gjendit të lirë për veprat të ndryshme penale. Janë sekuestruar në të e provave materiale, 80 gram kokain, 1.9 kilogram sativa, 220 gram hashash çokolat, 750 euro të falsifikuara. Katër shtetas janë shpëtuar nga policia kufitare pasi rrezikoheshin të mbýteshin në det për shkak të defektit në mjetin e tyre lundrues. Në ambientet e drejtorisë është zhvilluar një fokus grupi mbi perspektivat e policimit në komunitet. Policia ka qenë në gatishmëri të plot për fillimin e vitit të ri shkollor duke menaxhuar mirë trafikun rrugor.